Reperja Loredana ka ndarë mendiksit e saj shumë në marramëncët e parave që është paguar nga performanca e saj. Ajo mori pjesë bashkë me vajzën e saj Hanën, e cila shoqëroi në skenë. Disa momente, ajo e ka postuar në profilin e saj zyrtar në Instagram, teksa nuk ka hezituar ta publikojë edhe shumën e parave që ka fituar, që duhet të thënë janë një shumë tepër e majme.